Hapja e dosjeve të irsigurimit të shtetit ka nxitur një debat të gjerë publik muajt e fundit. Edhe vetë autoriteti i dosjeve duket se po përpiqet të saktësojë diferencën midis sigurimsave dhe atyre që janë detyruar të spionojnë. Një temë të tillë të nxehtë trajton edhe autori Josef Radi në veprën e tij njeriu përballë për Binçet. Unë e quaj bashkëpunëtor një njeri që më dëgjon mua që them diçka dhe raporton. Unë e quaj falënderues këtë lloj bashkëpunëtori. Unë kam problemin me bashkëpunëtorin që ndërton, merr një porosi dhe mbi bazën e porosisë ndërton një intrigë dhe i jep ato autoritet vetes për të abuzuar mbi të vërtetën e një bisede me një njeri tjetër. Kjo është tmerrja i bashkëpunëtorëve. Në këtë botim, Radi, biri një familje të persekutuar në Tri Breza, përqendrohet në 5 dosjet e Musasinës, i cili ishte përfaqësues i klasës së thjesht punëtore. Pavarësisht kësaj, regjimi i kohës i vuri pas mbi 100 sigurimsa. Ndaj Musasinës përdoresh teknik operative. Teknik operative do të thotë që të përdoresh mjetet e survejimit të lartë, ato që kemi quajtur ne çimka. Josef Radi në krahët të kryetares së autoritetit të dosjeve, e cila muajt e fundit është përfshirë në debate dhe akuza, nuk la pa shigjetuar Ilirmetën, i cili është akuzuar si ish bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit. Ne kemi njerëz që i kemi në mediat publike që janë të deklaruar zyrtarisht si bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit, edhe dalin ashtu të qetë, edhe vazhdojnë atë litanitë e tyre të përjetshme për të mbushur mendjen qytetarëve që ata janë e vërteta. Kaq kisha.